بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. صوت إن شاء الله تضجون كمان تبيت تركتون فأتنجو شامو يبسي الله سبحانه وتعالى كسير في مرافقة في التفتير شاد فأتسير شامو لن أفاري سيدور شامو لزيارة ألا شامو لنجوت يسيد اندريش وشودة شامو لأويت أجمي ثان e kemi sharu, kemi shpjegu të dy shambëj, ose dobija që përfitohet tjetër për këtyre dy shambëjve është se shambulli i parë e përfshin arritjen e arsirës. Shambulli i parë e përfshin arritjen e arsirës, pra pasi që i fikë të zjarri, e kjo arsirë është vetë devijimi, humbja, edhe do thotë mos njohja rrugës vërtet, ose mos njohja rrugës drejtësëllës do të fulltoj dhe të vazhdoj njëriju rrugtimin e ti drejtë Allah subhanahu teala. E kontër të eksojnë është devijimi, apo humbja në rrugës. Kurse shambulli i dytë e përfshin arritjen e frikës. E kontër të se cilës është siguria. Pra da këta persona asë nuk kanë udhëzim dhe asë nuk kanë siguri. Ndërsa besimtarët, ata që njësojnë Allah subhanahu teala me tauhid, janë ashtu që i ka përshku Allah subhanahu teala më fat, alladhina amanu, ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Ata cilët kanë besuar, edhe nuk e kanë molips, se kanë përzi imanin e tyre me padrejtësi, pra me kufër, me shirkë dhe me gjëra tjera, po ata do të kenë sigurinë plot, edhe ata do të jenë të udhëzuar. Ibn Abbasi dhe komentues tjerë prej selefit kanë thonë, mesaj për munafikat, mesaj luha ulaj, pra kur i kanë komentu këto dy shembuj, i ka thonë, مثل هؤلاء في نفاقهم كمثل رجل أوقد نارا. فشامل كثير نيرزنا نراكورت ما نفاق نتونا أو سيبركات نفاق دكتور سيس كثير أرش سيبرسا شامل إنيانيريو يسيلثات أنديز نيزيار في ليلة مظلمة في مفازة صدنا ننيش كتير أو نيانيا نات تأرد نيانيا نات تأرد فاشنوكا كل فالدريتا فاستدفأ ورأى ما حوله. فالفرمستي زياري أي شوشن جروب فضل كابا أتروغن إتسلا أشترثينا فابسيرا زونا إتسلا أشترثينا فاتقى مما يخاف. فضل فرمستي زياري أي مبروهد في جرغة في تسلا كافري. فبينما هو كذلك إذا طفئت ناره فبقي في ظلمة خائفا متحيرا. Dere sa gjendje ti në është e këtiu, thot, me njeri fike zjarë, thot, dhe lajnë mbedet në ërsir, duke qenë i humbur, i hutuar, edhe, dhe thot, duke mos ditë kanë tja bajë, o duke mos e gjetë rrugën, për me ecë. Thot, fardan, thot, këdhali kelë munafikune, bi idhari kelë me të iman, thot, e njëjtër shambulli, ose krasimi munafikove, cële, thot, e kanë shfaq fjallën e imanit, pra shahadetet. Aminu ala amualihim wa uladihim. Sot përmës kësajnë ata i ka dhonë siguri pasuris tyre edhe familjarë tyre. Pra për kanë shfaq shahadetin e kanë siguru për muslimonve pasurin e tyre edhe fëmijët e tyre. Wa nakahu lmu'minina wa warithuhum wa qasamuhum lghanaim. Sot edhe përmës kësajnë ata janë martu e muslimon. Edhe i trashigu me muslimon. Thot edhe kanë marrë për plasjes lutës, pra i kanë do atyne për plasjes lutës. Fedhali ke nuru hum, thot kjo është drita atyne, pra që përfitojnë për besimtarëve. Fe i dha matu, adu i le dhulmë të më të hofë. Mirë pa dhe të kur vdesin, ata kthehen prap në arsire dhe në frikë. Kur vdesin, ata prap i kthehen arsires dhe frikës. Mujahidi ka thënë, i dha atu në nari le hum, i khbali hum i le muslimin e mul huda. Të ndryqimi i zjarit, pra që zjarit ndryqen ata, kjo është gjendja kur ata kthehen edhe drejtohen ka muslimant edhe udhëzime. Wa dhahabu nurihim iqbaluhum ila al-mushrikin wa dhalal. Po do kur ti fikë zjarri ose kur ti humb kur ti largohet drita, thot kjo është kur ata i drejtohen mushrikëve edhe humbjes. Pastaj ky ndryshim apo kjo humbje e dritës është komentuar që kjo është për këta munafikat pra në jetën e kësaj bote. Disa nga thonë është në jetën e bërzapët, do thotë në jetën e varezët. E disa nga thonë kjo
është gjendja tyre në ditën e kiametit. Mirë, po vërteta është që kjo i përfshin gjitha këto tri banesa, të dhe të dhe jetën e kësaj bote, edhe jetën e berzahut, edhe jetën e ditës kiametit. Pra, kjo do tjetë gjendja tyre në të tri këto bote, në të tri këto banesa, ku jetojnë ata. Pra, është se njeri jo shpërblehet me atë që ka vepru këtë dunja. Pra, njeri jo do shpërblehet në berzah, në jetën e varezave, a do të shpërblehet në ditën e kiametit, pra me veprat, ose si pas veprave tina që i ka vepru, në kose si ashtu që ka qenë gjenjat e tina në këtë dunja. Qërë sa talo, subhanë talja, gjeza e në ujfaka, shpërblimit të tyre dhe tjeti përshtat shumë me veprat dhe tyre. Qërë asë të të mëna, rëbu ke bila lami një një abit, edhe zotu e nuk i bën padresi robërve ti. Pasaj dita një ametë do shujt me ard, në arabesh shuot me ard, pra në tekstet e Kur'an dhe sunetit e njohën, ose e gjejmë si me ard. Me ard i bjen dita e këthimit. Pse quhet kështu? Pra arsye se njeriut i kthehen ato vepra cilat i ka vepru këtë dunja. Pra shpërblimi apo ndëshkimi aty në veprave i kthehet në jetën, do thot në ditën e këthimit, në ditën e gjykimit. Pra ndaj gjithashtu për emrave tjera, kësoj dita është që ajo është quhet jo mu i gjezar, dita e shpërblimit. Dhe se çdo njeri do shpërblet ma që e të vepru. Ato që dhëtë Allah, wa man kane fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adhallu sabila. Po ai i cili në këtë jetë është i varbër, ai në ditën e gjykimit do të jetë edhe më i varbër, edhe do ta humb, do të jetë pe atyre që kanë humbur rrugën edhe më shumë. Gjithashtu Allah thotë wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda. Allahu atyre që janë uzu, e kanë pasur uzimin, kanë mjaftuar uzimin edhe më shumë. Prandaj ai i cili ka qenë i vetmuar me Allah, pra është vetmu, është largu për Allah subhanahu taala për shkak mëkateve tina në këtë dunja, në jetën e kësaj bote, atër vetmia tina në berzah, edhe në ditën e kthimit, pra në ditën e gjykimit do të jetë më e madhe edhe më ashpër. Pra i cili për shkak gjunoit mëkate tina ka qenë i vetmuar, nuk ka qenë me Allah subhanahu taala. Kjo vetmi do të shtohet edhe më shumë, do të jetë edhe më ashpër në berzah, në jetën e varrezave edhe në ditën e gjykimit. Ai i cili sytë e tij janë prerë, kanë gjetë knaqësi me Allah subhanahu taala në jetën e kësaj bote, atër këta sy gjithashtu do të kënaqen në ditën e gjykimit, edhe do thot momentet e vdekjes, edhe në jetën e varresave, po ashtu edhe kur trinjohet edhe dal para Allah subhanahu taala. Por arsye se njeriu vdes në atë gjendje apo me ato vepra që ka jetu gjatë jetës tina. Edhe do të rinjohet në atë gjendje që vdes. Edhe në ditën e gjykimit do t'i kthehet pikrisht ato vepra do të kthehen që i ka vepru gjatë jetës së bote, gjatë jetës së dunjaje. Prandaj njeriu ose do të kënaqet me veprat e tina, në zemrën e tina, edhe do thon trupin e tina, ose do të ndëshkohet. Kështu që vendimi apo gjykimi i veprave të mira i kthehen njeriu, do thon në zemrën e tina. Prandaj këto vepra të mira trashëgojnë gëzim, hare, kënaqësi, po që tjetë me ftyrë të naqën, me ftyrë qenur, prejhjet syrit edhe të shpirtit, po fuqin e zemrës, ngazlimin e zemrës, gjallërin e zemrës, qeljen e sajna, lumëtorin e zemrës e kështu më ratë, dhe thot e arrim për mes veprave tina të mira. Po nuk ka kënaqësi më të mirë, më të vlefshme, edhe më që njeri u kënaqet më të dhe, dhe thot e arrim lumëtorin e tina, se sa, knajsia e shpirtit dhe knajsia e zemrës. Po nuk ka knajsi pas kësaj knajsie. Kjo është knajsia e vërtetë. Kjo është knajsia edhe lumturia reale. Prandaj për kësaj zemra, e cila do thotë ka arrit këtë nivel të imanit, besimit, knajsisë dhe lumturisë, mborojnë edhe dalin edhe vepra tjera, për vepra të cilat do thotë shpirti i don, edhe syri njeriu të kënaqet me to. Pra knajsi prej llojeve më të ndryshme, me cilët kënaqet njeriu edhe shpirti i kanë qef. Pra ndaj, shumë lojshmeria e kënaqësive, pra në gjenet, jetën e ashme, përsoshmeria e tyre, edhe arritje e tyre në nivelin e mirësis, pra që tjenë të mirë edhe të pranushme të Allah, subhanahu wa taala, është në varësi të përsoshmërisë së veprës njeriu dhe pasimit sunetit në këto vepra. Gjithashtu sinqeritetit, pra që të banë për jetë Allah, subhanahu wa taala, edhe në varësi të arritjes nivelit e ihsanit, bamirësis. Edhe bo ashtu do thonë në varësi të shumë lëshmërisë të këtyre veprave, pra punëve apo veprave me cilat është i knoqën Allah subhanahu wa taala, cilat i do Allah subhanahu wa taala në këtë dunja. Prandaj,
Nëse njeriu do thot veprat e tina janë shumë lojta, po të lojë ndryshme në këtë dunja, atër edhe knasit e tina në akhirat do t'jenë shumë lojta. A i sa ma shumë shtonë për veprat e tina në këtë dunja, për veprat e tina në këtë dunja, a që ma shumë dështohet, do thot edhe knasit e tina në akhirat. Dhe kështu më radhë, sa ma shumë që shtonë për shumë lojshmerisë të veprave, gëzimit me to, knasis me ato vepra, në këtë dunja, aq më shumë do të shtohen, do thot edhe shumë lëshmeria e knajstive, e lumëturive, edhe gëzimeve në akhirat. Pa ne Allah subhanë të ala për gjdo vepër, pa është ishtë aje është vepër në cilin e dënë Allah subhanë. Apo është vepër cilin e orenë Allah subhanë të ala, ka bë që ajo vepër me lanë gjurën, edhe do thot me pas gjurën, edhe me pas shpërblim, edhe do thot ose knajsi, ose dhimbje. Si në këtë dunja, po ashtu edhe në akhirat. Për çdo vepër, parëse është e mirë apo është e keqe, parëse është mirë vepër që e donë Allah subhanahu teala apo që e urren. Allah ka bërë që ajo vepër me lanë gjurmë, edhe mu shpërbly. Ose kemë pas kënaqësi, kemë gjetë kënaqësi nga asaj vepër, ose do të thotë kemë gjetë dhimbje nga asaj vepër. Prandaj asnjë vepër nuk i përgjason apo nuk i shëmbëllon veprës tjetër sa i përket kësaj. Pra gjurmë apo shpërblimet pra vepër. Për këtë arsye, kënaqësitë e banorëve të xhenetit kanë qenë shumë lloj. Gjithashtu edhe dhimbjet, edhe ndeshkimet e banorëve të xhenemit kanë qenë shumë lojtë. Do thotë ato të mirat e banorëve të xhenetit, edhe kënaqësit, shpërblimet janë shumë lojtë. Po ashtu edhe ndeshkimet, edhe dhimbjet e banorëve të xhenemit janë shumë lojtë. Prandaj nuk është i njëjt ai person i cili do thotë me sigjetën e tina ka godit edhe ka marrë kise për çdo knajsijet Allah subhanahu wa ta'ala, me atë person i cili do thot me shigjet e tina ka godit edhe ka mërhisë vetëm për një knajsijet Allah subhanahu wa ta'ala. Po, qëllime është për një vepre me të cilin është i knajshën Allah subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, nuk është një taj person i cili me shigjet e tina ka godit gjdo vepre cilja jëdronë Allah subhanahu wa ta'ala dhe arrin, do thot atë zemrimin Allah subhanahu wa ta'ala për mesajna, me atë person i cili e ka godit me shigjet e tina vetëm një për vepre me cilin do thot është arrin hidrimin apo zemrimin e Allah subhanahu wa ta'ala. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka sinjalizu, pra ka dhënë shenjë edhe ka tregu se përsosshmëria e atyre mirësive për mes cilave njeriu kënaqet, edhe arrin kënaqësinë dhe lumturinë në ahiret, është ndvarësi me përsosshmërinë e veprave tina në këtë botë. Pra është hadithi i cili transmeton e sahiu, pe Abu ibn Malik radhiyallahu anhu i cili thotë خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وبيده عصا. فني ادت پیغمبر صلی الله علیه و سلم قضا در جامیس ose قضا در شپستینا و në dorën tina ka bosh një shok. وقد علق رجل قنوا من حشر. فضلني نيري ekse var e kalavesh furmave. Po kjo ka qen që muslimanët në atë kohë do thot për ata banorët e Sufës, ata muhaxhirët që kanë pas punë banu në shtëpiat e Medinës kanë banu në ju ka sapnu një veni posaqë që mbërët gjamin e pejonesës. A njës kanë shku edhe kanë varë aty ose ushqime ndryshme, ose forma, ose ushqime tjera. Po të dhe një njëri një dete i ka varë një bistak, apo një kalevesh për i hurmave cilësis më dopt. Atër thot pejamerin sënë sëmë, për gjallë e jetë anu fidhali për kënë. Po të dhe pejamerin sënë ka fillu me godit, atë degen me hurma. Që është varat e fekale, le usha e rabbu hadhe his sadakati, të sadaka bi atja bi min hadha. Dhe si këtë kishë dasht, i zote i kësaj, i këtyre hurmave, kishë dhanë sadaka me hurma cilësis më të mirë se sa këto. Inna rabbe hadhe his sadaka, jetë këllu hëshëfën jo me të jamë. Dhe mirë po, zote i këtyre hurmave, do të hajë gjithashtu hurma cilësis të keqen ditën e gjykimit. Pa pejgamberi sa sonë këtë po dregon, se shpërblimi njeriut do tjetë si pas lojt vepresina. Pa dhe kjo person do shpërblihet ashtu, por asyri se ka dhanë sadaka hurma të cilësis do, edhe në ditën e gjykimit do të haj hurma të cilësis do. Si për të kishë dhanë hurma të cilësis mirë, atër në ditën e gjykimit do të kishë me hangër për hurmave të cilësis mirë. Prandaj, Ibn Kaimi thotë, kjo derë nëse kupton mirë, edhe hënë për mes soj dere, do t'i hapë ty disa derë të dyrë tjera shumë të mlaja, shumë madhështore në kuptimin e ditës të kthimit. Pa me kuptu mirë se si do tjetë dita këtimin ku do të kthehemi te Allah subhanahu wa ta'ala dhe si do tjetë gjendja njerëzve.
edhe gjërat e ndryshme që do të ndodhin aty në atë ditë. Edhe fillon mi përmend disa prej tyre. Pra prej tyre është se rëndesa e robit, njeriot, apo rëndesa me katit, apo rëndesa cilën do të abart njeriun, bisupet e tina, ditën kur të dalë për varë tina, kur të njëllë dhe dalë për varë tina, apo letësia kësaj rëndese, thot është në varësi të rëndesës së mëkatit, apo letësi së mëkatit që ka abart bisupet këtë dunja. Nëse mëkatit e tina ka qenë të lehtë në këtë dunja, atër edhe rëndesa do tjetë e lehtë, kur rinjallet edhe dhe privarët tina. Ese ato kanë qenë franda edhe ka rëndu shumë vetën e tina me këto, me ka dhe këtë dunja, atër edhe rëndesë atina dhe tjetë shumë e madhe, shumë e rëndë në ditën kur dhe privarët edhe rinjallet. Për i ty në tjetër thot është që njeriu ose do të gjej, do të freskohet në njëje në ashtë i talohet, subhanët tale, ose do të përcelohet, apo do të ishfaqet nxehtësisë dhe diellit, pra në ditën e gjykimit, në varësi të veprat e tina të mira, pa varësi sa kanë qenë veprat e tina të mira në këtë dunja, edhe sinqeriteti i tina, edhe besimi në Allah subhanahu teala. Pra nëse ai në këtë dunja ka pas vepra të mira, vepra shëndosha, cilat i ka kryer sinqerisht për Allah subhanahu teala, edhe ka pas besim, do thot të mirë, besim plot, bindje në Allah subhanahu wa taala, nëse ka pas për këtyre mjaftu shumë sa, falem së nëmë, sa do thot e kanë, i kanë dhënë hi ato, atina këti personi, në këtë dunja, për nxehtësis shirkut, mëkateve, zulumit, atër thot edhe aj, në ditën gjykimit, do gjej hije dhe do të freskohet në hijen e vepra atina nën arshin e Rahmanit, pra nën arshin e Allah subhanahu wa taala. Thot edhe se aj ka qenë ekspozuar, dhe i nxehtësisë së mëkateve, gjinoheve, shkeljeve, ndaj Allah subhanahu wa taala, bidateve, e të këqijave, kështu me radhë, edhe ai do të ekspozohet ose do të shfaqet nxehtësisë së zjarrit, nxehtësisë së diellit, edhe do të thotë nxehtësisë kuptohet diellit që do të afrohen ditën e gjykimit kur njerëzit do të qëndrojnë duke pritur gjykimin e Allah subhanahu wa taala. Prej kësaj thotë është edhe tjetra që qëndrimi i gjatë në ditën e gjykimit, pra që njerëzit do të presin gjykimin e Allah subhanahu wa taala. Thot vështirësia apo lehtësia këti gjykimit është në varësi të zgjatjes se qëndrimin këmë në namazin, në namazet, ose qëndrimin këmë duke kry namazin për hitë Allah subhanahu wa taala gjatë ditës edhe natës. Gjithashtu thot vështirësia apo lehtësia e qëndrimit në ditën e gjykimit do tjetë në varësi të përballimit të vështirësive që robi do thot është ballafaqu me to dhe ka përballu me sabër. Po për hirtë Allah subhanahu wa taala, për me arrit nësit Allah subhanahu wa taala dhe mbindjen e tij, edhe do thot bindjen e adhurimit të Allah subhanahu wa taala. Aq sa shumë, aq më shumë thotë që është përballë me vështirësi gjatë kësaj rruge, thot aq më lehtë do të jetë qëndrimi i tij në ditën e gjykimit. Thot aq më pak më hek zor kur komë qëndru në ditën e gjykimit, edhe në prit gjykimin e Allah subhanahu wa taala. Thot edhe nëse e ka parapëlqyer, edhe ka dhënë përparësi rahatisë, prehjes, pa punësis, pra mësë nuk jo me punu për hirtë Allah, subhanët tajë. Edhe të mirë dhe sojtë dunjaje, atë e thotë qëndrimi tina, ditën gjykimit do tjetë më i gjatë edhe më i fështirë. Pa qëndrimi tina, ditën gjykimit do tjetë më i gjatë edhe më i fështirë. Thotë për këtë Allah, subhanët tajë, ka dhanë qenë në fjallit e tina, pra në surën insan, ku Allah, subhanët tajë, thotë, inna nahnu në zëllëna alejke i Kur'anët në zina. Thotë vërtet, ty o pejgamber ta kemi zbrit, o Muhammed ta kemi zbrit Kur'anin hap pas hapi. Fasbir li hukmi rabbike, wa la tuti' minhum athiman au kafura. Pra prandaj bëj sabër, bëj dora për vendimin e Allahut, të Zotit ton, edhe mos ju bind atyre, pastaj kush është gjunaçar apo është muhus, qafir. Wa qulis mi rabbike bukratan wa asila. Fa do përmend emrin e Zotit ton në mbrëmje, në mëngjes edhe në mbrëmje. Po mina i lejni fësë që dhe lehu ose bihu lejnë të dhila. Thot edhe një pjesë natës bësej dhe mërhit të Allah subhanë të ala. Edhe falu. Thot thot gjatë. Thot një pjesë gjatë natës. Inneha ula i ju hibbune l'ajgjene. Thot vërtejt ata ju besimtar të dojnë jetën e kësaj bote. E dojnë jetën e kësaj bote. Va e dherune vëra ahum ja u me thëtila. Mi po dhe të e njërojnë, apo e nashkallojnë, që dhe thot nuk i nuk ja vënojnë veshin
apo nuk i kushtojnë vëmendje që pas tyre do të vijë një ditë që do të jetë shumë e rëndë, shumë e vështirë. Pra për kësaj kuptojnë se ai i cili falet për hir të Allahut subhanahu teala gjatë pra natën apo ditën, atëherë kjo ditë nuk do të jetë e vështirë dhe rëndë për tonë, po dita kur do të presin me gjykurë Allahu subhanahu teala. Për kundër se do të jetë më dita më e lehtë për to. Për gjëra të tjera thotë është se rëndesa e peshorës ditën e gjykimit është në varësi të rëndesës së peshës rënd të hapët në këtë dunjë. Andaj thotë nuk është rëndesa e peshorës vetëm me vepra të shumta. Mirë po thotë peshorja e jote, peshorja e veprave tua në ditën e gjykimit do të rëndoj aq pas sa ke pasu ti e ke ndjek hapun e ke pasu over këtë dëru në këtë hap, në këtë vërtetë. Sa ma shumë që ti e ke duru, e ke pasu e ke duru hapën, aq ma shumë do të rëndoj peshore e vepra tua në ditën e gjykimit. Andaj thot, për kësa i kuptojnë se aj, i cili kërkohet për ti në haku, aj do të me adhon, pa mos me ndalu hapën. Nëse kërkohet për ti në vëton, për ti e me thonë vërtetën, atër jep atë vërtetë. Mirë po gjithashtu nëse dikush ta jep atë vërtetë, me avra ata, mos e refuzat. Andaj këto, Ibn Kajimi përmen edhe një vasijet, në testament apo porosi që ja ka lënë Abu Bekri Umerit radhiyallahu anhu. Ai ka thënë: "Wa'lam anna lillahi haqqan bil-layli la yaqbaluhu bin-nahar." Po dije se Allahu ka pa obligime, ka pa do vepra, ata obligu në vepra gjatë natës, të cilat nuk i pranon gjatë ditës. "Wa lahu haqqan bin-nahari la yaqbaluhu bin-layli." Po gjithashtu ka na ka ndarku obligime gjatë ditës, të cilat nuk i pranon gjatë natës. Pasaj vazhdojnë thotë, wa'lam ennehu, innama thakulet me wazinu, men thakulet me wazinu, bittiba'ihim ul-haqqa, wa thikali dhalika alehim fi dharit dunja. Dhe të dhe dije se, atyre personave që do t'ju rëndoj shumë, peshore në ditën gjykimit, kjo ka qenë për arsye se, ata e kanë pasu hakun, edhe kjo hak, kjo vërtet ju ka ardhë i ranë në këtë dunja. Wa haqqan li mizanin yudha'u fihi al-haqqu an yakuna thaqilan. Andaj thotë është detyrim për një peshore, në cilën vendos të vërteta, haku në ardhëran e peshorit. Edhe vazhdon thotë wa inma khuffat mawazinu man khuffat mawazinuhu yawm al-qiyamah bi ittiba'ihim al-batil fi dar ad-dunya wa khiffatihi 'alayhim. Gjithashtu atyre personave që do t'ju vinë, do t'ju vijë lehtë peshore e veprave tyre në ditën e gjykimit, thotë kjo ka qenë për shkak se ata kanë pasu të kotën në këtë dunja, edhe ju ka ardhur lehtë pasimi i saj. Ju ka ardhur lehtë pasimi i saj. Pazar thotë: "Wa haqqan li mizanin la yudha'u fihi, la yudha'u fihi illa al-batil an yakuna khafifa." Do prandaj është detyrim për një peshore në cilën nuk vendosen të asgjë tjetër veç se kota, që ajo më ardhur lehtë. Pastaj thot për tjerave është se njerëz do të arrinë edhe do të vinë të haudhi, të pejgu i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe do të pijë prej tina, pa në ditën e jetjes të madhe, thot në varësi so kanë ardhë ata, so e kanë afru dhe kanë pijë prej sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në këtë dunjë. Në varësi të kësajna edhe do të jetë, do të arrinë aty dhe pijë aty në pijë haudhi të pejgu i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj thot ai i cili ka ardhë, ka afru sunetit pejgamberit sa son këtë dunja, ka pip për i tina, dhe është ngopë, dhe të edhe aj do të arri, dhe do të jafrot pelgët pejgamberit sa son, në ditën e gjykimit do të pip për i tina edhe do të ngopë. Andë e thot, dhije se pejgamberit sa son i ka dy pelgjë, të mdoje, njaj është, i pare është sunetit tina dhe feja me cilën, apo shpallë me cilën ka orë pejgamberit sa son. Thot edhe është pelgët i tina në akherat, si që dhjetë pelgët pejgamberit sa son në akherat. Andë e thot, aj cili pind, për këti pjellë, për pjellë të pejgamberin së asëm këtë dunja, ka e pi edhe për pjellë të pejgamberin së asëm në akhera. Mirë po dhëtë dihet se njerës atit do t'jen, ose për atyre që do t'fin, për pjellë të pejgamberin së asëm, ose për atyre që do t'privohen, pra do t'largohen, për pjellë të pejgamberin së asëm, ose për atyre që do t'fin pak, ose për atyre që do t'fin shumë. Për të ata cilët, vetë pejgamberin së asëm i refuzan, i largon për pjellë të tina, edhe me laqet Allah subhanahu teala, thot janë ata cilët e kanë pengu vetën e tina për pelgut apo sunetit për pejgamberit sa son këtë dunja, gjithashtu thot i kanë pengu dhe pasus të tina për pelgut apo sunetit për pejgamberit sa son në këtë dunja. Edhe thot i kanë parafilqy fjallët e tjere, opinionet e tjere ndaj sunetit për pejgamberit sa son. Pra ndaj a i cili nuk e shun etin e tina për sunetin e pejgamberit sa son këtë dunja,
A gjithashtu nuk do të shuaj atë në ditën e gjykimit. Mirë po atë ditë, a i do tjetë, do thot, etja tina do tjetë më shumë e madhe, gjithashtu dhe milqia tina do tjetë shumë e nxekë. Andaj Ibn Kajim i thot, atë ditë do njeriu do ta takoj tjetrin, edhe do ta pyes, a ke pi për pejgamberin e pejgamberit, sa thonë, thot, jo, Allah nuk e pina. Thot, unë e pina, alhamdulillah, edhe unë gofër dhe tina. Andaj do thot, vazhdo në rigjen disa prej, disa vargje, Ibn Kajimi për këtë qështë e për këtë mësejle thot, si poezi i vjen thot, ferid, e një hëtë dhëmë anu, u alëmër du munkin, thot, shka, të pegu i pegamere, thot, thot, o të që i jetur, se se shkuarja është në mundshme, po përdej së e i gjallë, edhe ke mundësi me pasu sunetit e pegamere, thot, thot, atë shka dhe, do thot, pe prej sunetit e pegamere, thot, thot, fa illam tarid fa'lam bi annaka halikun. Pra dhe nëse nuk shkon ti thotë edhe me pipë pegu të person dihet se ti do të jesh i shkatruar. Wa illam yakun ridwanu yasqika shurbahu sa yasqiha id anta dhamanu maliku. Pra prandaj nëse ridwani sa për kët nuk ka argument për sunetë të person mirë po ridwan çu troja i xhenetit. Po nëse ridwani nuk ti jap ty me pipë pegu të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam atë dije se at uj ka me të adhon, kur je i jetur, ka me të adhon me pi maliku, pra roja i gjehnemit. Wa illem të rrit fi hadhi dunja haudahu, sa tu sërëf anhu jo me jelkake anë edhat. Pa dhe i thot nëse ti, nuk shkën të pegu i pegamerin së asom në këtë dunja, atër di e se ditën e gjykimit, pra ditën për të takosh pegamerin së asom, ke mu largu për pegu tina. Mirë, për gjyra atjera thot që përvitohen për i kësojna është se njerës, pasë me hypë, pa para se me fillu me esin për sirat janë në rësirë plot. Ajë më sëlam. Pa të dhe na të rësirë plot, do t'jo shpërndohen aty në drita. Pa ka me pas njeri, dhe thot që njeri jo, i jepet për dritës, atë dit, pra na të rësirë plot, para se me fillu me esin për sirat, edhe me kalium për gjehnem, pra me shku për në gjehnem, për me shku për të gjeneti Allah subhanahu wa ta'ala, i jepet për kësaj dritën në varsi të fuqisë dritës të imani tina, besimit tina në këtë dunja, varsit të bindjes, sinceritetit edhe pasimit pejgamberit sa sëmë në veprat e tina. Prandaj, thot që, pra që, nuk ka imi vazhdojnë mi, po kjo ka bazë në sunetën e pejgamberit sa sëmë, thot ka për njerëzve që, kom i adhon edhe drita tina do tjetë si kurse djevë. Ka për tjune që drita tina do tjetë si kurse hana, si kurse drita hanës. Ka për tjune që drita tina do tjetë si kurse ylle që shkëllqen më shumë tine në qjellë. Dhe ka për tyne që dita tyne dhe tjetë si kur kanë dihe. Pasa kërket fuqis tina apo dopsis tina. E ka për tyne që është mes kësajna. Pra ose dhe tjetë ka dritë sa kanë dihe që ndryshon më shumë të ose sa kanë dihe që ndryshon më pak. Mirë pa thot ka për një dhe që ka më dhonë dritë vetëm në majën e gjithë të matë ka mës tina. Pra ashtë nuk ka më pas dritë më shumë. Pra dhe nga një herë i fiket kjo dritë, nga një herë i ndize. Pra ashtë sa ka pas njëri o iman. Po asa ka posë dritë imanit, sa ka posë du dritë imanit në këtë dunja, ashtë do tjetë dritë atina dhe në akhirat. Allah subhanët ala në akhirat, do të pikër është këtë dritë të imanit tina do të ashfaqë, kuraj do të njerëzit do të esin për sirat. Këtë dritë tane që i ke posë, dritën e imanit këtë dunja, a dritë Allah subhanët ala do të ashfaqë dhe do t'i kime pa me sytë të tu në akhirat kur do të esh për sirat. Edhe asë kush nuk ka më pasë mundësi më ndryshu me dritën e tjetër. Po nëse njëri ju ka dritë vetën, atër vetëm a i ka pasë mundësi më ndryshu dhe me pa rrugën për para tina. Nëse njëri ju nuk pasë do dritë, atër nuk i bëndu bi drita e tjetërit. Prandaj, munafikun këtë dunja, pa i që ka qenë dyftërsh, për dhe i sa drita tina ka qenë si përfaqësore, pra nuk ka qenë e vazhdushme, edhe nuk ka pasë lidhje me zemrën tina, me brendsinë tina, pra nuk ka pasë lëndë në zemrën tina, lëndën e imanit e cila furnizon dritën e tina, atër edhe në ditë në gjikimit, Allah subhanët ala ka milon vetëm dritë si përfaqësore, e cila do t'i fiket në momentet kur më shumë t'i me pas në mojë për të. Thot, për dobive tjera që kërëtojmë sajna është se ecja njerëzë për mbi sirat, po shpejtësia apo ngarësia tyre, në ecja e tyre për mbi sirat është në varsi të shpejtësis apo ngarësis tyre, sa përket ecjes tyre në rrugën e drejtë Allah subhanët ala këtë dunja. Pra, ai që më shumë ti ka ecë këtu, në këtë dunjë, në rrugën e Allahut subhanahu teala, ka ecë më së shpejti, ai gjithashtu do të ecë më së shpejti në sirat, do ta kalojë më së shpejti siratin. Ai që ka qenë më i ngatë,
Përmbasimin e rrugës të Allah subhanahu wa taala këtë dunja, gjithashtu do të jetë edhe më i ngjashëm në kalimin e siratit. Ai që më shumë të është përqendruar, ka qendruar fort në rrugën e Allah subhanahu wa taala, pra siratul mustaqim, rrugën e drejtë Allah subhanahu wa taala këtë dunja, ai gjithashtu do të jetë më i qëndrueshëm në urën e siratit, në kur të kalojnë urën e siratit ditën e gjykimit. Prandaj atë cilët do thotë kanë kohë ata që ngelet edhe grepat e epsheve, edhe dyshimeve, bitateve hungëse në këtë dunja, atë person do të kapin edhe që ngelet, cilat do t'jenë në visirat, ashtu që e ka përmend për jamre sason që në visirat do t'ketë grepa dhe që ngelet që do t'i kapin njështë. Gjithashtu, ndikimi, gjurë të avokekti që e lanë këto që ngelet në visirat, janë varsi të gjurëve apo avokekti që i ka lanë që ngellat e epshave dhe dyshime dhe vitateve në këtë dunja. Edhe njeri ju, do thot, njerës, sa i përket kalimi tyre bujurën e sëratë, që shka kanë pejnë amërës asam, fena e gjinë musenit. Pa në pas për tyre që s'ka me kap, ose s'ka me prej këfare këta që ngellat, edhe i ka me shpëtu, ka me donjat anën tjetër, sëratë dhe ka me hingjene. U ma khdushën musenlem, i po ka në pas për tyre që i kanë bishirë, pa kanë migrif këto, çengëllat, mirëpo edhe kë komedore kanë pështu, do thot në anën tjetër siratit. U mahzulun mukartas. Mirëpo kanë ata njerëz që thotë i coptojnë ta çengëllat, thotë ata mukartasun finnar, do të binë zjarrin e xhehenemit, mirëpo para se merr zjarrin e xhehenemit do t'i bashkohen prapë copat e trupit, edhe do të binë plot zjarrin e xhehenemit. Pa kanë pas me njerëz se ta çengëllat kanë mi coptu fare. Edhe para se merr zjarrin, pra kanë mi hedh pi urës sirat në zjarrin e xhehenemit, mirëpo para se merr aty prapë do të bashkohen. Edhe do të hedhe në zjarë xhehenemit. Po të ashtu qysh kanë diku që ngelat këtë dunja, ashtu do të ndikojnë edhe në ditën e gjykimit. Gjezaën u i fata. Pra të kjo është problem i përfjestueshëm i Allah subhanahu wa taala. Pra as kuj nuk i bën Allah subhanahu wa taala pa drejtësi. Wa ma rabbuka bidhallamin lil'abid. Pra të Allah subhanahu wa taala nuk i bën as kuj pa drejtësi për robërit e tij. Mirë, kam bërë edhe disa gjëra tjera më informat në sajna, mirë po, pos më gjatë më shumë, inshallah do të vazhdojmë. درس الدرس من الله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.